Mercato I dështuarit e Skënderbeu pa mbyllur ende faza e parë e kampionatit nga skuadra korçare. Vjojnë largimet e lojtarëve të ardhur gjatë mercatos së verës. Pas Murillo Rosa dhe Bruno Ritter, këtë herë ishte radha e Bismarck dhe Asante që të largoheshin nga korçarët. Sot shtat bën me dije se sulmuesi dhe mbrojtësi janë larguar për shkak të mungesës së financave, por edhe mungesë të hapësirave në formacion. Para ndeshjes me Bylisin, Bismarck dhe Asante kanë marrë letrat në klub dhe janë larguar përfundimisht nga skuadra. Këto largime dobësojnë një pak skuadrën e tashmë trajneri Memeli do të jetë në hall, për alternativat që deri në merkaton e janarit do të jenë të pakta.